Dhomat e reparti të maternitetit në Kamenic ka 5 vite që nuk janë funksionale. Qendra kryesore mjekësisë familjare në këtë komunë që nga viti 2014 nuk ka ginekolog. Për këtë shkak, ka raste kur lindjet janë bërë edhe në obër të kësaj qendre, pasi nuk kanë mundur të shkojnë në Gjilan. Ka pas rast këtu në deri në maternitet, ka ardhë dhe ka lind njërjet maternitetin shkallë pacientja, se materniteti ka qenë i mbyllur. Tani e kanë qumë motrat e emergjensës për Gjilan. Mjeku i përgjithshëm i qendrës kryesore të mjekësisë familjare në Kamenic, Argjendi Sufi, tregon arsyet pse nuk ka ginekolog. Qeveria aktuale ka hapur konkurs për një mjek specialist, por prap nuk ka pas deri tash ndonjë të interesuar në një specialist ginekolog që di të filloj punën këto. Mungesë të mjekut ka edhe më në këtë qendër. Ka 3 ditë që kë institucion shëndetësor ka mbetur pa pediatër. Ai që ishte deri më tani doli në pension. E nga mungesa e tij po pësojnë qytetarët. Edhe në Gjilan po do të më qiu pe këtu, na thënë shkarin në Gjilan. Pse? Pse s'më ka pediatër? Po kem nevojë për një pediatër. Drejtori i qendrës kryesore të mjekësisë familjare në Kamenic, Ylber Thaçi, tha televizionit se janë duke e bërë një marrëveshje me ÇKUK-n që të sjellin ginekolog në Kamenic, ndërsa për pediatër nuk është bërë kërkesë pasi që i fundit ka 3 ditë që ka dalë në pension.